Jam i sigur se në kategorin loja më e mirë për PlayStation 4 është kategoria ku ndoshta ka më shumë mbështetje dhe reagime. Red Dead Redemption 2 ka qenë absolutisht një hit i 2019-s, pasi asnjë lojë më parë nuk e ka prezantuar aq bukur jetën e Old West. Një lojë ku ju luani si Arthur Morgan, një kriminal i Van der Line Gang, i cili udhëton përgjatë rrugës së tij në Old West dhe përballet me avokat, me gjuetar dhe me kafshë të egra. Loja ofron gjithashtu misione tepër intensive me grafika fantastike, të cilat Rockstar Games di shumë mirë t'i realizojë. Përveç se në PlayStation 4, ju mund ta luani këtë lojë edhe në Xbox One, në Microsoft Windows dhe nga nëntori i 2019-s pra këtij viti edhe në Google Stadia. Nëse ju e keni luajtur dhe ju pëlqen apo keni një mendim, atëherë na komentoni më poshtë mendimin tuaj mbi këtë lojë.